ishin punë, pa shtëpi, erdhëm këtu. Vajzë isha, ndenja, shkoj ke zyra punës, ka punë, erdhë këtu pasaj. Çfarë ke mbaruar? Ekonomikun, të mesmën, golem. Si vendose që të lësh qytetin e të vesh në fshat? Ku fëmijët, ku ti rris? Sa fëmijë? 2. Çfarë bën në fshat? Ja. Si shikon. Shesim, gjas. I majmë tjetrit, i shesim vetë. Kush ka dhënë shpinë këtu? Na kanë dhënë ca njerëz tonë, pa qera. Gocën 16, djalin 13. Dhe në shkollë? Djali shkon, vajza jo. Qëfarë bërë? Shpi. Gjitha e kemi mbjellë, po. Bohon as bohon. Ja nisim dhe kësaj fshatit i jerë, se bëllë kemi në qytetë, së fitum gjo. 15 vjetë. Asi perspektivë. Që dhe boja? Fëmijët janë ma të rënditur, se sa unë. Unë po, fëmijët, sidomos djali, ma shumë, e vunë.